përgjithësi së koalicionit PAN, ne ende nuk kemi mundur që të dalim me përfundimin e komisionit për verifikim të mandatit të deputetit. Tashmë komisioni në përbërje të plot, sa po bëri verifikimin e mandateve të deputetve të Kuvendit Republikës Kosovës dhe ky përfundim do të lexohet edhe në seancën konstituive. Ne jemi të gatshëm për pika tjera të randiditës, ju e dini që pas kësaj pike është betimi deputetit dhe pas taj zgjedhja kryetarit kuvendit. Qëndrimi i lëvizjeve të vendosin betet i qartë, lëvizjeve të vendosin në qofë se propozohet Kadri Veseli për kryetar kuvendi nuk do të ta jap votën apo mbështetjen për këtë njëri, sepse konsiderojmë që kryetari kuvendi duhet të jetë figurë unifikuese dhe jo përçarse, dhe jo një njëri që fyen dhe kërcënon deputetët e kuvendit Republikës Kosovës. I bëjmë thirrje koalicionit PAN që të tërhiqet nga ky propozim dhe natyrisht propozime tjera do t'i shqyrtojmë dhe analizojmë veç e veç.